Si janë parashikimet për kohën në Vlorë? Atëherë ashtu siç tham, në fakt moti I keq që ka përfshirë Vlorën qysh prej orëve të mbrëmjes dhe era e fortë, por edhe parashikimi për përkeqësinë të motit në orët e në vijim ka detyruar kapitenerinë e portit të pezulloj lundrimin e mjeteve të vogla dhe atyre të peshkimit dhe të kërkojë pronarëve të mjeteve ti sigurojnë ato në vendet e akostuara. Sipas kapitenerisë së portit, dallgët e detit do të kenë një forcë deri në 6 ball brenda gjiri dhe deri në 8 ball jashtë gjirit dhe për këtë arsye është kërkuar pra dhe pezullimi dhe sigurimi I mjeteve të vogla dhe të lundrimit sipas kapitenerisë së portit për mirësimi I kushteve meteorologjike pritet të jetë pas datës 27 shtator, ndërkohë që nga emergjenca civile në qarkun e Vlorës bëhet me dije se përkeqësimi I motit në qytetin e Vlorës do të nisë në orët e pasdites, ku sipas një njoftimi në fakt që kemi pasur do të ketë rreshje shiu të vazhdueshme, por me intensitet mesatar dhe hera herës do të shoqërohen edhe me stuhi e shtrëngata. Megjithatë, sipas emergjencave civile, Vlora nuk do të jetë qarku I cili do të rrezikohet sa I përket përmbytjeve apo dukurive me intensitet të lartë, ashtu siç parashikohet të jetë veriu. Megjithatë, të gjitha strukturat janë në punë dhe në vigjilim të situatës për çdo parashikim të mbushur. Pra, linjat e tragjeteve që udhtojnë nga Vlora drejt Italisë do të vazhdojnë funksionimin normalisht. Po, nga kapiteneria e portit, lundrimi ndërkombëtar do të operojë normalisht, të paktën deri në njoftimin e para pak minutave. Pra, tragedia e linjës Vlorë-Brindisi-Dana-Sjeltas do të mund të kryejë itinerarin e tij të parashikuar.